Zmei, idașuri și chipării, dărmale tua, frânere, iris, dărmale tua, ietere, car, părtu, atvei, ștreinte, agimi, socialismi, țot, cazbarve. Pavdekšme, ešt jeli netas, jeli begatise. Savr vime heroike, tot na tregoni, kto more, potomund vlisni. Kto kështjelat vjetra, jan dëshmitaret, historis që kuloret, popullit shqiptaret. Historii, lupta și eroică părânderii, nirin de pambarsine a zeut. Crui, păciteti, ideguar, prite, prite, scânderbene, povieni și polumbi și cruar, dășbătoie în înălene, căștu când om te n-ai împărașit. Lot te simne tarnem aici cruante. Për Shqipërinë, ditët e mira, pas këtaj vine, shkoj e rësira, lumë kushtëronje, ta shofë e zonje. 25 vjetë të rimat e Skënderbeut mbrojtën Europën nga furia turke, por dhe pas vdekjes ti, populli shqiptar nuk i lëshoi armët në dorat. Për ta bërë Shqipërinë zonjë luftuan, Haxhi Kamili, Qerqis topulli, Temistopli Gërmeni, Bajram Curri, Avnir Ustemi. Nëse njëherë Shqipëria u këtyë në pushteteje për interesat imperialiste në Balkan, burim fitimesh, monedhë shkëmbimi, ja se qishte Shqipëria për shtetet imperialiste. Lenini, mbrojtësi i mafi popullit e të legjit. Me 1917, në artikullin një nga traktatet e fshehta dhe në letrat për slargu, Lenini protestonte kundër marrëveshjes së fshehtë të 1915-s i ia jepte Shqipërinë Italisë. Me këtë, Lenini i ftoi dashurinë e popullit tonë. Me 1924, Avnir Ustemi detyroi parlamentin burgjes shqiptar të mbajë 5 minuta zi për Leninin. Ndonjësit e Shqipëris u përpojtjen me burgje dhe teror të shuonin djenjën e liris në zemër në popullit shqiptar. Me urdhër të gjelatit Ahmet Zogu u vran patriotët. Bajram Curri, Riza Cerova, Avnir Ustemi. Por terori se përkulli do të popullin tonë, populli i pëmbrihet, populli i kërkon buk, populli i kërkon liri të vërtet. Në kryet luftës shkon klasa punëtore, ditë më të mirë të popullit shqiptar. Piro Kastra, këtu në 1936, në bivarnë në patriotit Pajotopulli buqitën fjallet e ndërkogjës. Djalëria që po me këmbet, Guzotohet se nuk do t'i mungoj asë vullneti dhe asë kurajua, kur ka për t'ardhur puna që të pregatit një Shqipëri në të mirë. Ali Kelmendi, një nga organizatorët e lëvizjes komuniste, lëvizje e popullit nuk mund të ndalet në. Zogu jashiti Shqipërin Italisë fashiste dhe vetë qau e hiku si hajduti ullët. Populli ynë kudoj u rezistoj okupatorve, ne kujtoj me emrin e lavdishëm të Muja Ulqinakut dhe shumë të tjerëve të cilët ranë duke mbërojtur atë dheun, por forcat i ishin të pabarabarta dhe si hi e zez u përhapën një Shqipërin fashizmi. Armiku zaftoj tokën tonë të shenjë,
por zjarr dhe vdekje do të gjenë këtu fashistët që shkelën mbi gjakun e popullit tonë. Në kryet demonstratës kundër fashizmit shkon Enver Hoxha. Ky emër përmendet vazhdimisht në qarkoret e fashistëve. Të kapet me çdo kusht i gjallë i vdekur urdhërojnë kuesturat e okupatorit, por fashistët se zënë dot, atë e fshet dhe mbron populli. Me letër njoftime falso, duke ndryshuar emrat, a i shkon nga qytetin qytet për të bashkuar komunistat, për të krijuar Partin Komuniste Shqiptare. Epopeja abdishme e luftës e madhe patriotike. Në kryet e popujve sovjetik është Stalini, dhe ku është Stalini, atje është fitoria. Filloi lufta për çlirimin e botës nga mordhaja fashiste. Fashizmi do të shëmbet. Populli shqiptar dëgjonte zërin e Moskës, zërin e fitores. Agitatorët komunist qonin në popull fjalën e luftës për liri, kështu ata faktonin partinë e tyre. Në 8 nëntor 1941, në Tiranë në këtë shtëpi të vogël u zhvillua ngjarja më e rëndësishme në historinë e popullit shqiptar. Në këtë rond të thjeshtë u vendos krijimi i Partisë Komuniste Shqiptare. Në thirrjen e vetë të parë, Komiteti Qendrori Partisë Komuniste ftonte gjithë shqiptarët e ndershëm që të bashkoheshin në luftën për çlirimin e Avdellit. Quislingët gjelavë të popullit shqiptar. Terrori shfryn mbi popullin tonë, mbi vitet më të mirë komunistët, Hiço Greço, Jordan Misja, Mili Kostani. Por komunistët nuk i trembli tari. Partia i kolegjit armikut në aksionet më dha. Nata 24 korripit në 1922 dhe tjetë natë sulmit për gjithë shëmbi armikun, kështu drejtoj Komitetit Qendror Komiteteve Qarkor të Partisë. Prisni telat e telefonave, sabotoni dhe ngoni lëvizjet armikut. Asë një minutë qëtësie e këmishëzinjive, tekje fashizmit liri popullit. Zëri popullit dhe në thirje për luft të armatosur, atë e drejton shoku e Enver Hoxha. Malet e Shqipëris më bushen në partizan, ndër male lufton patrioti patrembur Muslim Beza. Komunistët dhe patriotët e ndershëm rrokin armët në mkushtrimin e partizë. Në pezën heroike, me iniciativën e Partisë Komuniste Shqiptare, u mblot konferenca historike ku përfitua uniteti i popullit tonë. Anën banë Shqipërisë, qetat partizane sulmojnë dhe shkatërrojnë armikun. Binatën e zezë të fashizmit ndriçojnë yjet partizane, me qindra, me mira yje partizane. Sa gjatë, sa heroizma në rrugën e lavdishme nga Beza në Labinot. Në këtë shtëpi u krijua shtabi për njësëshëm i ushtrisë nacional shqiptare me në krye shokun Enver Hoxha. Partia Komuniste e spastruar nga traktarët në nëthejkin e sekretarit vetë për njësëshëm të zgjedo në konferencën e partë vendit shokut Enver, e shpije popullin me sigurin drejt fitores. Nga kremba e politikës fashiste, ky është vendimi i popullit shqiptar. Zona tëra janë tashmë në duart e partizanëve. Populli e ka marrë fatin në duart e veta. Agimi i lirisë ka filluar të zbarrëllojë mbi Shqipëri. Në vitin e shpiruar u krijua brigade parë partizane, brigada sulmuese, nervë për armikun, çlirimtare për popullin. Në
встретиться Стюарта по кислой войне. Мемет Шеу. Медрис Пахил. Скукапо. Гогонуши. Бетир Балуку. Спиро Болека. Лили Белишова. Фашизм итальян упрендис. Нарвист герман окупоен Штибри. Я раптар те попули. Шокът е пирете балит контар за легалитети, прегатисин сот и реалистът кумдър Штибри с популоре. Нярмик е на егаре барбар шкель ватратона. Пърмети и шкатруа. Бърмес дю пенсивави на листе е попули арити в кимтар на конгреси пенезете катармай днемилен ските дюсте ката. Не в къщи пи уж билуан глезите конгреси, като укриюа комитети антифашист Северия провизоре Шиприс. Елме си чвируа зел на тем катеринис люптаре тем глезо в тун конгреси не сайто пар. Нако спиру у тейси и пагаруа ленис. Секретариат и башки витринис антифашисты шиптаре. Риния йон и меритой плотцис тялете шоку тендер. А те ку иште люфта не ашпер, а те иши тюо шок трин, и си упиждия суэрде тимьян паде, тъж вешу репак путс, Не борен ши, по курта херце па трембур, дъч па тунду. Стрия суретике, чтирин тавие бокуйве, еб груштете кундит прозвекие бишес нозисте. Муарм да фиторите уштри суветике, уштрия йон национал чрентаре, идат ми сумите предишкан пред шлеримия плет каплел. Heroike për ndërtimin e bazave të socializmit. Shqipëria e djegur dhe e shkatruar shëron plagët e luftës. Mbi Gërmada lind jeta e re. Shqipëria po kthehet në një kantier të madh pune. Ngrihen shtëpi dhe ndërmarrje. Ngrihen spitale. Rindërtohet me shpejtësi porti i Durrësit i shembur nga armiku. Gjithë vendi po ndron fytyrë. Me gjithë pengesat dhe sabotimet e kryshëve të imperializmit trotskistëve të tij, populli shqiptar i udhëtuar nga Partia Komuniste është baza e ndërtimit të një jete më të mirë. Ние ме репугушне ще присере и паля бреут ке куру да те пара. Калони любите, пополи корте ми дора те пара да куме се вет нену теки не партис. На нанторте витит ни минен скинте дюздетет, умблот конгреси пари партис комунисте шкиптаре. Kongresi demaskoj agenturën të tiste në Shqipëri të përfaqësuar nga koqë i Zotit dhe Pandi Kristo, që deshën të akthejnë a bleun tonë në një kolonit trotskist të Jugoslav. Kongresi të aktoj qartë vendin e Shqipëris në kampin e paqës dhe të socializmit dhe u bë një manifestim alështor i deshqipëris partison dhe i marxizmi-leninizmit
ndaj bashkimit lavdishëm sovjetik. Në portin e Durrësit nuk hynë në anije luftarake zbardhimi. Anije etnike i sjellin Shqipërisë paqe dhe lumturi. Vaporët sovjetik kanë kaluar jashtë dete për të prur Shqipërisë ndihmën ngujare të vendit sovjetëve, duke forcuar kështu miqësinë pavlefshme midis popullit shqiptar dhe popujve sovjetik. Shtatë vjet kanë kaluar që nga çlirimi i Shqipërisë. Mira banor të Tiranës përshëndesin sot për fajqësonjësit e popujve sovjetik të ardhur në rastin e muaj të miqësisë shqiptaro-sovjetike. Pas fjallës së sekretarit të Komitetit Qendror të Partisë Shokut Bedris Fahiu, punonjësit të Shqipërisë u solli përshëndetjet e popujve sovjetik, kryetari i delegacionit sovjetik Nječajev. Edhe këtu populli ka dalë të përshëndesë të dërguarit e Stalinit. Është miqësia me popujt e Bashkimit Sovjetik që na jep forcë dhe jetë, që na bën të kalojmë me vendosmëri çdo pengesë, që na hap rrugën e së ardhmes së ndritur. Sa gjë më të bukur dhe të këndrueshme se miqësia jonë. Miqtë e dashur, i kanë sot në mes tyre punëtorët e qytetit që mban emrin e Stalinit të Madh. Делегация деятелей культуры советского народа вместе с представителями работников искусства горячо приветствует вас и в вашем лице рабочий класс Албании и лучших эстаников Албании. Делегационные и нерзве к культуре. Dhe delegacioni i njerëzve të artit të bashkimit sovjetik më ngarkon mua të përshëndes të të sjell juve e në përmjes jush gjithë popullit shqiptar edhe gjithë punonjësve më të mirë të natës për shëndetjet tona më të nxehtë. Në emër të këntorve, Lek Velia Lajbej. Shok, edhe shokje, në emër të brikatëve të kombinatet të natës të qytetit Stalin, përshëndet, miqtë e dashur, njerëzit që ka dërguar i madhi Stalin në vendin tonë. Të gjithë referentët që marrë të shokëve të rëtik, unë angazhojnë edhe shokëve të tjerë në të kombinat, dhe të japë jo vetë të kombinatit, po ku të jetë në voja, unë do të japë në gjithë në mirë, angazhojnë. Kurset e vajgurit të qytetit Stalin. Zhvillimit industris naftës në planin e parë të vjeqarë do të kushtohet një kujdes i veçantë. Velia Lajbej do të mbaj fjallën e vetë për i komunisti. Brigada e tij e kulturës lartë është në rallë të para të emulacionit socialist që zhvillohet në gjithë Shqipërinë për ndër të dhjetë vjetorit të partisë punës. Arizi, si gjatë jetë dhënës, ajo dhe të shpërndajet në rrembat industrisonë. Patosi, qendër e re dhe lullëzuse e naftës. Këtu gjithashtu, punëtorët janë garë për ndërë të vjetëtorit partisë. Brigada e qëpues fetëri e kryesuar nga Pjetra Aldashi, e përret festën e madhët klasës punëtore me sukseset të reja në punë. Në punë rriten dhe forcojnë kuadrët e reja. Inxhinieri komunist Ramiz Xhabia përdor me sukses metodën e novatorit sovjetik Kaparov. Pranë kusëve të Patosit janë ngritur shtëpia të reja për punëtorët. Shkodra. Punëtorët e ndërtimit të fabrikës stadionimit të Duhanit nuk duan të ndesin pas në emulacionit socialist që është përhapur në të gjithë ndërmarjet e vendit.
турци. Шкиприя нукиште пропара флот ветра. Мендимен специалист ве суетик, унтортан кан мсуар миштринен дэ тримит аниве. Эзэ кту, сиригес Шкиприн, прегатитен зурата пуне пр юбилеуне партис. Урден бад, Като ungrihet kombinati i drushit. Kombinati dhe përpunoj drurin e marrë nga pyet e shumta e këndoven anash lumit shkumbin. Angazhimet e marrura punëtorët kanë vendosur t'i qëtësojnë para afatit. Vjetorin e partis, 10.000 shatar të samërishit, mushanit dhe murikanit, kryen hapje në një kanali kolonis. Shoku Gjavit Kjesja, sekretari komitetit partis për Shkodrën, i përgëzoj shatarat me përzemasi. Ndërtojnë kilometrat e fundit të rrugës Shëmëri Kolgjese. Ashti, atje ku me parë për shekuj në rap, ishte vetëm shtigjet ngushta dhe mështira, rruga e re do të lidhë krahinën e Tropojës me të gjithë lëndin. Ndërtojnësit e kryen punën për nder të rritvjetorit partis, jashtë të vjetë gjydik para patës. Sorve janë rritë plak dhe s'kanë parë në njërë automobil, por kohë të reja kanë ardhë për banorë të maleve tona. Tirana, krye qyteti i Adleu tonë. Lartë në malin e Dajtit, 25 km nga qyteti, nga të qarat e shpëmbenjve buron të ujë freskë të ikulluar, ujë i selitës. Ka vendosur për nërë të vjetë vjetorit partis të asjelë të ujnë në Tiran. U prishtë të tia shikullore e maleve. Pistoletat në gullën në zemrën e dajtë. Punëtore tanë në kushti e zakonisht të kështira luftuan kundër shkëmbenjve, ujtë dhe gazeve për të gërryer 7 km të nejtë. Në njën nga tunelet, punën e drejtojnë inxinjeri shqiptar Vistidino dhe inxinjeri sovjetik Papov. Teknika apo ngjitet malit. Tutje uj do të bindet pulmetit njeriu, a i do të rjef i ndrym lërkyngje. 5.420 meter kyngje duen vendosur në rrug në Wisjels. Hidrocentrali për të cilin të distet të vejsnin se nuk do të mund të ndërtojmë, me punën heroike të popullit ton, me ndihmën e bashkimit sovjetik, është dërë realitet. Ndërtimi hidrocentralit është shkollë e vërtet për punëtorët ta. Soldatori sovjetik Nikolaj Plotnikov jep eksperiencën e vetë shumëvjeçare e punëtorit të luftëtjergji deri dje fshatar i varkë. Ditën e ndeshme bëhet montimi i makinerive.
Unime de veștirat hidrocentrali, hidroecloni specialist se veti cu inginieri Petrenco, de inginieri șiptar Cristai Glogeni. Не прошпапите малі для всього Андрій Тікелич пилот пенсіон телят. Як ти ж три неделя до дитербойної енергії електрики не прийдет імене нет мова звендить, комбінати з текстилі сталі. Не дерти мене комбінати з пілоєн пунімете пункт. Дерсаяш, що чує Зеу за без пастрині, Брендан репартет не ндретимне спеціаліст де советик, крюєт монтин іматинаве, іматинаве сталіни ці сітюан попули. Кету прегатитен квадрот е индустри сон тарвц не текстиле. Quadro Treia pregatit în lânșcom tehnică pentru a combina. Sot ca ardur în școl pentru vân zâns de experiență nevet, Antalie delegațiune sovietic, endisie njohur, deputete soviet suprem de bașchim sovietic, Ananjeva. Шумбре кюре вайзаве, дукем дикур шембули не стахановисте ве советике, до тбен мєштре тудалуара. Дертими комбинати се ствер зе предит попу. Панор те тиранес нисен протундимуан до тоинсте. Не популит, не пушне шкредзит братисур кузберишит, не шмигритур кренария индустрии сонтере, комбинати и текстилит стали. Дыркач летир, фабрикач веши с вангукут, и тот помизой комбинати на лентпар, не шгапи принаугурим. Инаугурим не фабрика с каарду шопан для кожи. Populi vor frică de pară de cum se vede pe inversul editoric partiz. La reparte de gheara plodrit una ca filuar. Bambuc i barb si de gor, bambuc părtăneșul populi. Специалисты советик Эштик Начо. У нас специалист ветерин шкиптар, ну как и шар. На фабрик не рейд, то дьяшки механизуар. Техника и перфоруар лицом пульный не риут, за что он рендимент не пульс. Параме денге памбук тгапшем, нисем пам комбинатин текстили в стали. Курсе дрейт фабрикес, шкоин карвани яд, керете шапарде, тенгаркуараме памбукенем гелу, не кушете кирик за тлюшниц. Клима ве тока йон, ви мой на рити не мир памбукут, так сайди не тарей проф шапарин шита. Дюгер героине пун социалисте Басти Багирова е ардур ме делегационни советик не расти не муе тухи шиптаро советике, умсон шатар ве трея метод не ветен бледи с памбук.
Ani peste ceas, suprafața de mielă în bambuc devine pierdere industriale, dotăștoare în mânări în ieșuri. Șapici, chitar, po îndrohet stura, îndrohet stura e de tocăsom. Прошепли на раб маленький яичтенек нет пьет малярия. Не волнете не пастись, если системе терка налишь, эти духи к нетам гапать ялев. Тани трактори кирует степет, чам тел токен, че попули не пунне ветровики, як аграбиту на тюдс. Ток е бритшме, ток е бекуар. Shumë mirë rritet në tokë në re panxari shëqerit. Këtu në vendin e kletës, është ngritur një nga fermat në të më dhatë vendit, ferma shtetërore e malitë. Krasë në buqësin, lektoria jonë zhvillohet në bazë shkencore. Në qendrën zorë teknikët shkotërës, specialistët punojnë për rritin e rasave të rejet velërit. Lopa shkodrane si pas planit të zveqar do të përhatet në të gjithë dëndit. Përdorimi metodave të shkencës se përparuar biologike sretike ka dhe në rezultat të para. Lopa hana je për 5.000 litra kjumë të vitë. Ferma shtetrore dhe kooperativat kujtësore i tregojnë shatasison në rrugën e jetës begatshme në lungë. Kooperativin kujtësore të Bishëtësitës puna shkon në bazë. Këtu, rezultatet mira të arritur në mbledin e panxarit shëkerit, që e sërë dhe miri me brigatën e ti, 950 kuintal për hektar. Sa më shumë panxar, aqë më shumë shëqer për popullë. Kurse jo lartë Vishëtësitës shtrihet kufiri që ndanë demokracinë nga fashizmi. Rojet e pafjeturat kufiri të ruajnë punën paqësore të popullit tonë. Të gjalla janë në mendjen tonë provokacionet e monarka fashistëve grekë. Gruri i djegur. Makinat e shkatruara bujqësore. Shtëpit e rënuara nga gjylet fashiste. Bashka detare tanë të plagosur e të gjymtuar. Por do të vijë dita kur kriminelet monarko-fashist do të përgjigjen për të gjitha këto. Para gjykit popullit shqiptar që ndrojnë shërbëtorët e imperializmit, agentet e Amerikanëve, Anglezve, Kitistve, agentet e monarko-fashistve grek dhe të neofashistve italianë. Ata i kanë dërguar për të penguar rrugën e popullit tonë drejt socializmit. Ata i kanë hedhur në parashuta, dhe furnizuar në radio e veglat tjera cilat kanë një markë, amerikane, me helm, amerikanë, me armë, amerikane. Por popullë shqiptar i ruan në vigilencë kufijtë e shenjtë të Republikës e vetë. Populli ynë vazhdoni qetë punën e vetë paqësore. Мирчение популы, рите де лунзон культура эти. Дит венди эш куштуар нга эти культурс, ё рите гер школа штрихе танембам Сиприс. Не фунтете свечар кпар, не вендин тон нук доткет на аналфабет. Студентете ринь пюнсок на три институтете ларта, ке хапен пандета лев веторит фатис.
ветвями, что при фоклоре ревния и он камунцин вождой студивит и ласа на блеуме ветвами. Мысони, декиени, гитмон парасюш, се партия ле популы, престим шонгаю, мектофиалью дрейтуа студентве шоку бедрис пагиу. Нічінте тет відяж мін зенес улін ждодіть не банка та школа ведущі порісери. Арсім і Філор ешті дитарушем на Републікін тон. Не школа тона, це мій месоїн це дуа на блеум за поповім. Тендероин дит попите ботас, се дуан пачен за парпари. Не палати не мавте культурас, а ли кельменди, куноги си тетиранес, гюн партапарен хер, не параву не юбилеу флямдишен партис. Палац карпуноинсит, ян крию от дьета мунцит и не пушимит к начин за культуру от. Кату не рил мунтнерек на арте не пиктурс. Град мунтамасоинсту прерий рекепи. Дарса ныне дом тетачан, смейте пюре мунтлезене тухры. Библиотека палатит аж гитмон плёкс. Ме те преферуар по ледзойн си тиам либра те шкринтар ве шкитар за ве пратели да си советите. Нен куидес не партис, артин ще бъри бен хапат на лай препара. Скульптория на чпачо пунон монументи на героит комптар дежди са стариоти. Артистът парагесен е вепратетюра, калюарен ля вдишлет кокули тон, люфтен е ти пролири. Кокули вин качен пас на культура на арти. Протопарен херн ще при ансамбли ри для монисчитаре, кавен скен палетен е композитори Цвети Казафьев, Шатривани Барсисарайц. Парими депатис, риния ион патмар си дуратен месеч муар, лямури не комсомолит герои, ки подразуа Шок Михайлов, секретари комитети с тендрор комсомолит ленинист башким среди. Риния ион дотет гитмон и дюрмет и комсомолит герои. Не пести у крюа комитети пар тендрор и ленинист коммунисты считаре, тани риния бунес и шибрис. Сотки душ гилоет пранини антаргеты. Кирилл Телзор Марто за Ирея Евгенитая, то там бай Мендер, эмбы не антарит башки и тернис бунес и шибрис. Не дитите ви вьетолит организат свет,
Rinia të ardhur për të betuar para monumentit që Malstafës u theqi vetë të parë në vitet e vështira të luftës kundër fashizmit. Në ditën e 10 vjetorit të themelimit të Rinisë Komuniste Shqiptare, gjithë brezi i vendit tonë përkujton në nderim heroin e saj, shokun që Malstafa u theqi vetë parë të Rinisë tonë. Në këtë ditë historike, ne besojmë edhe njerë, do të mbajnë lartë me lartë, flamurin e partisë sonë të lavdishme. Në flamurin e lavdishme të partisë rritet Rinie jonë, në vendin e shenjtë kura heroi popullit Kemal Stafa betohen ndërtojnë që të ardhshëm të socializmit pionierët. Betohen për para flamurit dhe shokve të mi pionierë, që gjithmonë do të punoj për përparimin e Azeus e për ndërtimin e socializmit, dhe do të ruaj lirin e tij për të cilin në vram vit më të mirë të popullit tonë. Betojmë se do të mësoj e do të jetoj si dike popullit tim, si qytetar i dej i Republikës Popullore të Shqipërisë. Rritën të mi tamë, për lumëpërin e tyre dhe në jetën bit më të mjerë të popullit, për ta kujdesi pasia shoku e ndërë. Në do anë si Parisa, dhe u grije dhe u shtot, për gjithje pari në partisa ku do popullit të do, a ne banë ka kur nëllë të dhe të parë në Shqiparit, u në të parë të kur nëllë, u në të tokë për partisa. Socialiste, firmoj apelin e këshillit botror të paqes për përfundimin e paktit të paqes, gjithë popullsia rritur e Republikës sonë, 865,000 veta. Paqja s'është ëndër, ajo do të fitoj, popujt nuk duan gërmadha edhe lotë, në luftën për paqë, të gjithë i bashkonë, i pamort Stalini e udhën u tregon, se në gjithjuhët Stalin paqë do të thotë. Stalini, flamurtari të masë paqës, ju drejtua popullë shqiptar në ditët e muajt miksi shqiptaro-sovjetike. Banorët e Kurveleshit do të punojnë me heroizm për paqen, si sluftua me heroizm kundër fashizmit. Kështu i premtojnë ata mikut më të mirë të popullit ton, Josip Visarionovic Stalinit. Gjaparët e pjerit ri i premtojnë Stalinit se do të vend gjithë kujdesin e tyre për rritjen sa më mirë të bambukut. Ata do të kenë gjithmonë parasysh shembullin e kolkozion dhe sovjetik. Me shefu i malësorët kanë jetuar të ndarë nga bota në sundimin e bajraktarve. Me të duk për bambetjen shekullore të malësive tona, ky është premtimi që japim shokut Stalin malësorët e Ivanajtë. Dorët e uzinës e mërë i premtojnë shokut Stalin se do të vend të gjitha forca për të fituar flamurin e emulacion socialist, flamurin e partisë. Forët e shqipshpronjave kanë pregatitur në jubileun e partisë e punës Shqipërisë një dhurat të qmuar për popullin, dhëllimin e partë të veprave të Josif Stalinit për të thyrë në Shqipë. Stalinit në mësojnë si të ndërtojmë jetën tonë të re, drita e tyre ndryqon rrugën tonë drejt lumëturisë. Veprat e pavdekshme të Stalinit i pajisin komunistët të rinjë në shkollën e partisë në Tiranë,
me armën e papyshme të marksizëm-leninizmit. Sot në salën e leksioneve u shpjegon nxënësve filozofinë marksiste lektori Sofir Manushi. Biblioteka e shkollës partisë është pasur me veprat e klasikëve të marksizëm-leninizmit. Libri genial Historia e Partisë Komuniste Bolshevike të Bashkimit Sovjetik. Ky libër i shkuar nga plumbi i armikut në gjoksin e një partizan të vrarë shqiptar, ruhet tani në Muzeun e Revolucionit në Moskë. Populli shqiptar ja ka dhuruar shokut Stalin si simbol miqësie të shenjtëruar në gjakë. Muzeu i Luftës Nacional Shërimtare në Tiranë. Sot muzeu merr si gjën në të çmuar dhuratën e shokut Enver Hoxha me rastin e vendetorit të partisë, një vazo me dhjetë Stalingradi të këndishme. Ndi këtë dhjetë të shenjë të shkruan të shoku Enver, u lojt fati i popullit shqiptar dhe i brezave të ardhshëm të ti, le të shërbejë si simboli miqësisë pavdekshme, që lidh popullin ton me bashkimin sovjetik. Shprehje e kësaj miqësie është dhe bisede për zemrat e shokut Enver dhe të dërguarit e popullit sovjetik. Pa këtë miqësi, partia jonë do të mund të shliront e Abdheun dhe të thikte popullin me sukses në ndërtimin e socializmit. Nuk do të mund të vinte në vendetorin e saj të lartëshëm. Ditët e mëdha të vitit vjetor të partisë kanë arritur. Në portën e Durrësit, udhëheqësit e partisë të qeverisë të kryesuar nga shokun Enver Hoxha presin miqtë të nderuar që vinë për të marrë pjesë në jubileun e madh të partisë punës. Kanë ardhur për paqësuesi e kini si 5 milionve, e Spanjës luftetare, e Republikës Mike Demokratike Gjermane. Festën e Leninistëve të Gëzimit fillua në stadionin e kombëtar Kemal Stafa, premtime për ndërtimin e vjetorit të partisë. E gëzuar, e vendosur për të ecur përpara, vetëm përpara. Të qenë me hapë sigur të parakalojnë të shkëtoriste të ushtrisë Republikës Popullore të Shqipërisë. Vitje mirë dhe guximi i karakterizojnë rinim të skulturiste. Skulturiste të rinjë të regojnë pregatitje, vullnetin dhe mjeshtrinë e tyre sportive.
студентските школовите местне и профундој во шпримите вета по шпрегет гази и ецре, дуке кривуваш кројна ке формој немарате дашу Сталин ендер. Истористата ше кри Динамо, пара десину стримите вета да пишмарин пърм бройки рецитореве популит да армите бренчим да дяшкам. Не рецитирай популит он, паче. Дженсите техникумит физкультуры с воякуши, ян прегапитур мир пърм манифестим физкультураль пърм дета ли дветорит партиц. Атакан парапюре де тюринерен тишме тъж билимит на тешем, за физкультура за спортит на вендин тон. Да дисциплинуар, се партикт, се сигур телевизите вета и ян физкультуристите уж три сомта дашо. Да тил я на тал, да не крюрен и да тюр се шейцтем бройки садлел. Пошендеку тейчи де партийства кеверис. А йо пошендек митке дашу делегат де партийве коммунисты де пунторе мотра, де цилет кем дят лидве кубилеу, де шмитар де титоре де тонолату когули тон, да ритура нио тейчи де партийца пунсы субрис. Месе дымзит ми вет ян бледу намалить на угоримне фабрики с шекерит, се цилет ян шулене емри дите с историки с формимит партийс, Тец ментор. Соку Гогонуши, Антари Бюрос Политике, до комитети Центрор Фатис, Прогезон Пополин Пр Фабрикнере. Две инженерии фабрики с Недесюк, Паршиндет Немарта специалист две советики. Йодот продой ни тинт ми куинталь шекерн вид. Аврой Шокут Дашу Рендер для министра Табашкины Советитной Шкиприи Дмитрий Кувахи. Шекер. Шекер портумие там, пер популин тон. Шекер и фабрика сон тенгриту ваке, куме пар скиште веч секнет. Торе рене попули тон е арито на но фечи не партис. Парфайсионси те партиве комунисти да пунторе мотра, ван кто ди цалляр каецор пропара Шкиприя мен видне не башкими соведи. Лете чире джери Америкес, се комбинати дьоя дот пролой баруте бомба. Ми автон че поп льюн те кет кольбуре безе протовеш. Лен пуна на репарте те комбинати. Афро штаги протин те конторве ян гра. Нет, нет, там
Stomatina Tereja është marka e uzinave sovjetike. Stomatina do të na sjellë gjithmonë ndërmen miqësinë e madhe të popujve shqiptar dhe sovjetik. Letrat e para pëlhurës, pëlhura jonë shqiptare. Kombinati që mban emrin e Stalinit ka filluar prodhim. Kurse në Lana Bregas në Tiran, ndërtojnë si të nëmbedhur në inaugurimin e centralit të tyre hidroelektrik që mban emrin e Leninit. Punëtorët hidrocentralit kanë kuptuar mirë fjalët e Leninit, se energjia elektrike është një nga faktorët kryesor për ndërtimin e socializmit. Punëtorët dy muaj para afatit përfunduan një nga veprat më të mëdha të kundërshtme të pushtetit tonë popullor. Shoku i nver përgëzoi ndërtonjësit e hidrocentralit, të cilët fituan flamurin e partisë në emulacionin socialist për nder të vitë vjetorit Lavdishit. Ora 5:30 minuta. Mira banor të prekitetit përshëndesin dritin e reti i tërcentralit Lenin. Gjernatën bon, populli manifestoj në për rrugët e Tiranës, duke shprehur dashurinë e vetë për partinë e lavdishme të punës. Rrugë vjetëtori i partisë. Në vetë në ndorë një 1951, në salën e kuvendit popullor, u hapë konferenca solemne, ku shtua vjetëtorit të themelimit të partisë punës e Shqipërisë. Në salë përfaqësojnë si të mirë të klasës punëtore, shatar të daluat, njerës të shkencës, përfaqësojnës të ushtrisë, familje dëshmorësh. Mbledhjen e hapi shoku Nemeçeu, sekretari i Komitetit Qendror të partisë. Shokë dhe shoqe, Ljeria solemne për festimin e vjetëtorit të themelimit partisë tonë të punës deklarojt e me festimin më të madhë, populli ynë e sonë sot vjetëtorit të themelimit partisë punës, dhe të ajo e sjojëtë, e nëzori ka e rësira qëkullore, e organizoi dhe ullhoj që të sikrish në luftën legendare të shqirimit nga okupatorët në kare Gjermani. Përmyshti pushtetin e ujërë dhe shpërdojnë së feudër bëgjëzit, i da popullë të tjerin e independentën dhe po drejton atër me vendosëmërin në rrugë në të timi socialisti. Shoku me Meqeu propozoj një minuteshtje për të nderuar kujtimin e dëshmorve. Në këto qaste heshtje, mendje jonë fluturon ke ata që punuan dhe ranë për formimin dhe lavdin e partisë. Lini të qetë dëshmor të lirisë, të dhatë jetën për lumëturin e popullit. Fati i Shqipërisë është në duar të sigurta, fati i Shqipërisë është në duar të qelnikta të partisë. Shoku Memeçeu jep fjalën sekretarit të përgjithshëm të partisë, shokut Enver Hoxha. Partia Komuniste e Shqipërisë e ishte trashgjimtarja besnike e vetijave të lartë të popullit, e guximit, heroizmi dhe drejtësisti, partia jonë që ndoqi me besnik krimësimet të Lenini dhe Stalinit, eci në rrugën e lavdishme të partisë bolqevike,
e shiroj Shqiprinë tërësisht dhe për gjithmonë, karobria e fashistëve dhe feudo-borgjezisë. Heroizmat e popullit shqiptar, ushtrisë sonë, të komunistave që luftonin ku do në balë, e të gjithë patriotëve, do të shkruen me shkronja të arta në historinë e popullit tonë. Vasa jonë punëtore që luftoj heroikisht në balë të luftës, dhe heroizmat të mëdha, që në ditët e para të shlirimit. Ajo u loj që gjithë punojësit e vëndit tonë, në kindra aksione të lavdishme, që siguruan vëndit, bazat e shëndosha dhe një zhvillimi ekonomik dhe shoqëror më të madh në të ardhme. Perspektiva dhe shkëqyra i hapen para popullit shqiptar. Plani 5-vjeçar 5-1-5-5 do t'i sjellë popullit fitore të reja e do t'i përmirësojë jetën. Plani 5-vjeçar parashikon zgjerimin dhe modernizimin e industrisë. Do të prodhojë në vend çdo gjë që ka nevojë populli. Jo do të sjellë ngritjen e standardit jetës. Zhvillimin, edukimin, qelikosjen e klasë punëtore që uvejt patet e vendit tonë në rrugën e socializmit, do të sponsoj aliancën e klasës kronë punëtore dhe qëtansin punoj. Tima e bashkimi sovjetik është shpëtimtare për popullin tonë. Pak të ndimë të male, sinqerte dhe bujare, nuk do t'i qepë kure mundur të koreshin këto suksese. Të tilë të populli nga hale dhe mjerimet, nuk do t'i qepë kure mundur të shifte populli këto ditë të lumtura që gëzon sot dhe ato që do të gëzdojë në tashmë. Si qenë të tërbuar, po i ndërzehen populli ton të vogël imperialistët, amerikano-inglezët, ditistët, monarko-fashistët dhe fashistët të rinjë italianë. Por, akte të tila piraterie tregojnë dhe dobësimin e madhë të reakcionit të jashtëm dhe të brëndshëm, i cili është katandisur kokoshin një thele, si qdo të populli jonë. Imperialista dhe trastarë bërtasin të vëndë jonë që izoluar. Populli jonë, sa do që i rëthuar geografikisht nga shtete armiq, nuk është izoluar politikisht dhe ekonomikisht. Populli shqiptar ka miq të fortë dhe besnikë. A i ka popull të bashkimit sovjetik dhe Stalinin e mas, dhe të lavdishëm, dhe të cilën të shtërhidhurën kushësisht për jetën. Dashuria dhe besnikria e popullit tonë për bashkimin sovjetik dhe Stalinin e armatos atë me guxim dhe me besim të patundur dhe të arshmen e ti të lumtur. Populli shqiptar duke punuar me vetmohim për mbrojtjen e paqes, duke punuar me heroizm për ndërtimin e bazave të socializmit, do të mbajë pushkën kur do herë, afër kazmës, afër traktorit, afër librit. Dhe ne janë të gjithë popullit të botës. Kjo është një nga fitorjet më të mëdha të popullit tonë, i cili sot është në kulmin e gëzimit. Kur shë, dhe nësa jetë partijës ti të punës, vëndi ti i vogën, fitoj dashurin e popullive të botës, dhe zuri vëndin e merituar në gjirin e kampit socializmit të paqës. Auzatonë që drejtë dhe sigur, dhe sigur të shpitoria e plote socializmit, se ne kemi të gjithë një mëmë të nardishme që në mëson dhe në uhet, partijë në bolqevike, se ne në prinë në fitorje, rrugë në pake, socializmit dhe të komunizmit, pa bajnë në nardishme dhe javëruar dhe të sirë citarianovi të mushëm dhe heroik. Lavdi partijës heroike të punës që shiroj popullin dhe u heq atë në rrugën e ndritur socializmi. Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik e lexon shoku historik apo. Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë.
Komiteti Qendror i Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik, ndërtësisht përshëndet dhe uron Partinë Motër të Punës Shqipërisë me rastin e 10 vjetorit të themelimit të saj. Në udhëheqjen e Partisë së Punës, populli shqiptar vendosi regjimin e demokracisë popullore. Me siguri shkon përpara në rrugën e zhvillimit ekonomik e kultural të vendit dhe vend bazat e socializmit. I urojmë Partisë së Punës Shqipërisë suksese të mëtejshme në veprimtarinë e saj. Komiteti Qendror i Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik. Kryetari delegacionit të Partisë Komuniste Kineze Wang Shen tha, fitore tuaja ne i shikojnë si fitore të përbashkëta të një familje miqësh të madhe dhe të bashkuar, që të gjithë kampit të paqes dhe të demokracisë që i ka përcen 8 milion njerëz. Карки, позволете ми од името на Българската комунистическа партија и нашиот Димитровски централен комитет. Па си золи прашендетите партијски комунисти Булгарет, комитетите Сај Кендрор Димитровиан, кюретари делегациони Чоко Раденко Ведински и деклароји. Полкови шкиптар кан поколин Булгар, никун да алеатин десник дели на пункт. Мири пастиатрит јуројн партијсон суксесет на тејшме делегација гуај. يرفق الألبانيين بأسم الحزب الشيوعي الجزائري بأسم الإدارة السياسية بأسم المركز السياسي بأسم الرافق العربي بوهالي كاتب الحزب Kryetari i delegacionit të Partisë Komuniste të Algjerisë Shoku Ahmet Mahmud theksoi se shembulli i Shqipërisë e frymëzon popullin e Algjerisë në luftën e tij për paqe dhe pambarësi. Delegatët e Partisë Revolucionare Popullore të Mongolisë i dorëzuan Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë një flamur të kuq. Shoku Misto Treska ledzoj telegramet e Mao Tse-dunit dhe Kim Il-senit drejtuar Komitetit Qendror të Partisën. Punëtorët e veprave të vatë socializmi kanë ardhur për të përshëndetur partin. Në emër të tyre flet Negri Nikola. Partin kanë ardhur për të përshëndetur fshatarët tanë. Kooperativisti Dalluar Qemil Hysa e siguroi partin se fshatarësia jo punonjëse, angazhohet të kryejë me sukses detyrat që ngarkon plani 5-vjeçar. Islama i përfaqësoni të erojeve të rinë të spirit të thamë. Ne e kuptoj, që duke lituar këtu, në mrapavia të armikut, mbrojmë kufirin tonë, që është kufiri i kampit të socializmit. Mbrojmë paqen, dhe do të përpiqemi që ta meritojmë këtë ndërë. Sau vin pionierët e ardhmja shpresë e Shqipërisë. Partidist në masë të falë më nderit, ty partijet ashtu
armë të mafë të konferencë solene, i drejtuan Stalinit të mafë telegramin që ledzoj shoku Bedris Pahiu. Stalin, emëri me dashur për zemra tona. Stalinit të shtrejtë, populli shqiptar i ka ngritur në shenjë lëndje një monument në zemrën e Avdevës në Tiranë. Vjetori i Partisë së Punës së Shqipërisë u bë shprehje gjallë vendosmërisë së popullit tonë për të ecur në rrugën e lavdishme të partisë vetë, drejt fitoreja, drejt socializmit.